Ta çoj live për minutë. Ka ngel hatri ty se të pa ta thon ty unë. Po prit më vëlla një sekondë, Ani pse s'kam fut? Se jam me Ramazan se pash Zotin, sot. Ta pranof Zoti që je me Ramazan. O, Gjë sekond. pak. Unë jam i vetmi. Mirë, mirë, gjë, po, ani pse s'kam fut në Itali? Ani pse s'kam fut në Itali kur kishe në Itali? Ha. Ani pse Jo, s'kam jo, fut vetëm kam se po fut unë Itali ty, jo, po prit tani më burr. Jo, kur ma ke pas çu live, kur kishe në Itali s'kam pas fut, i kam thënë Jo, se si bën. në Itali Kam pas marrë minoti. Në Itali tim kam marrë minoti, pse bëshe se ku ishe në burg, ku ishe në psikiatri. Bëshe se ku je në burg, të mora inati, pse bëshe këtë kam në Angli atëherë, se o budall, or ti kam kur ta kam shu. Jo, se kishe në Itali, kishe në psikiatri, bëshe se ku ishe në burg. Jo, më vdek nënës, kam qenë herë, kam qenë në Angli, më pasha Allahun, kam qenë në Angli në kamp për. Po, ç'a do, ç'a do nga unë tash, ti ç'a do nga unë? Kur jemi zanë, shoh. A kupton ti se unë s'fus asnjë që tu në TikTok, asnjë, jo ty, por Po asnjë. ça më intereson kur isha në Itali unë, kur isha me Mozën në Itali unë atë thash o fare të të bir rroba, dila me makinë, thosha Klajt dil me makinë, unë dila gjithë të bë terror me makinë për me tërgu rrugën ty. Ora ti qe në Itali, ore që Angli e thu ti, ti që ke budalla fare. Ora të më gjesh pak mu, ora vdek nana kur kur kam qenë kur ne zon bashkë kam qenë në kamper, pasha Allah për këtë ditë Ramazani. Ore kishe në Itali që dilshe me makinë tu ecë si budalla, se kisha dashnurën e kishe ka fiksimi. Po atëherë në Itali, po, dilja për ty më shok, dilja për ty që të tregoja rrugën ty, më thoje bëj këtë, bëj atë, bëj. Po, bravo, shi sa mirë më ke më, po kishe në Itali. Po atëherë po, kurse kur u zum kam qenë kam në Angli. Ore nuk e di ku i na zonë, po më pa të pa të në zonë, po në Itali si na zonë, kam thënë kur ke qenë burg, ça do rroba dhe moza tha ça do në fare lek, rroba, pavarësisht si pranove. Dakor. Ne kena qenë shok, edhe pastaj pse nuk e thu vetëm i gjo fare. Ti ke qenë problematik, po unë kam qenë më shumë problematik. Po, kishe, mu vjen i notë, që vjen i notë të ti. A çaj, a çaj tani sekond, a çaj ta unë, okej. Pse s'tu klajt ku ti? Ja ti kishe shajt mu para, një sekond, mu vjen i notë diçka, se ti kishe kishe djala, kupton se s'kishe varikarin, me qenë varikash na për burgje, me të morë njerëz na për kam. Ke pas pak prezencë, su po në çit lloj grade o shoku. U kalova më shumë prej Mozës o bisha, atë realitetin, ti e di që unë kalova prej asaj më shumë, hika nga trut. Kalova, po pse, pse me tash me hy me më shajt mu ty çat kam bo unë ty. Po se më shajt ti në Angli, më shajt kur ishe në Angli. Jo, nuk kam shajt, unë thjesht, unë thjesht kam pas thonë, kam pas thonë inati, pse bën thash, sikur je në burg, jem psikiatri, e merr inati. Ti isha në psikiatri, më vëlla. Ore vdek nënës kam për këtë mu ditë Ramazan kam qenë psikiatri, kam qenë në kamp në Angli. Ore, unë a kupton se unë s'fus më asnjë TikTok ose se ja kam nevojën asnjë, unë e marr audiencën tek pu. A kupton, jam çesh pillnone, e maj audiencë vetëm me pije dhe asnjë nuk fus as kozak, as Dionis, as asnjëri se mu rrit mu audienca të hy me për shembull me Kozakun ose me Klajt Kurtin. A e shef, unë kisha 2700, 2800, tu nejt me dy kam 2600. Unë e maj tek pull, vëlla, unë jam pillnon, a kupton, vetëm të fol me njerëz në rrugë, e maj audiencën. Okej. Pa, unë në 50%, 70% aktivizimit.